Mbyllet votimi për prezenca. 101 pro, janë prezent. Të pranishëm që nuk kanë votuar, janë 3 deputet. Kalojmë në votimin për projekt ligjin për një ndryshim në ligjin numër 96-2016 për statusin e gjyqtarëve të prokurorëve në Republikën e Shqipërisë të ndryshuar. Kujtoj që ky akt, sipas kushtetutës, kërkon shumicë të cilësuar votash prej 3/5. Procedurat e votimit janë 2 votime me elektronik, votimi do të jetë i hapur. Hapet votimi në parim me elektronik. Mbyllet votimi. 98 deputet kanë votuar pro, abstenime 0 dhe kundër 2. Të pranishëm që nuk kanë votuar, janë 4. Pra, miratohet në parim ky projekt ligj. Kalojmë në votimin nen për nen me karton sipas variantit të komisionit. Komisioni përgjegjës për këtë projekt ligj është Komisioni i Ligjeve. Neni 1. Pro, kundër, abstenim. Miratohet. Neni 2. Pro, kundër, abstenim. Po, miratohet. Neni 3. Pro, kundër, abstenim. Miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimin në tërsi me elektronik. Mbyllet votimi. 93 deputet ka votuar pro, asnjë abstenim, 2 kundër, të pranishëm që nuk kanë votuar, janë 8 deputet. Projekt ligji pra me këtë shumicë miratohet edhe në tërsi. Kalojmë në votimin e projekt ligji tjetër të paketës, projekt ligji për disa ndryshime në ligjin numër 95-84, datë 17/7/2006 për pagat, shpërblimet dhe strukturat e institucioneve të pavarura kushtetuese dhe të institucioneve të tjera të pavarura të krijuara me ligj të ndryshuar. Ky akt kujtoi që kërkon shumicë të thjesht votash sepse votohet për pagat dhe shpërblimet e strukturave të institucioneve. Procedura e votimit janë 2 votime me elektronik dhe votimi është i hapur. Hapet votimi në parim me elektronik për këtë projekt. Mbyllet votimi. Atëherë 97 deputet ka votuar pro ndryshimeve në këtë projekt ligj. Askush nuk ka abstenuar, 3 deputet kanë votuar kundër dhe të pranishëm që nuk kanë votuar kanë qenë 3 deputet. Pra në parim ky projekt miratohet. Kalojmë në votimin nen për nen me karton sipas variantit të komisionit përgjegjës. Neni 1, pro, kundër, abstenim. Po, miratohet. Neni 2, pro, kundër, abstenim. Po, miratohet. Neni 3, pro, kundër, abstenim. Miratohet. Neni 4, pro, kundër, abstenim. Miratohet dhe ky nen. Kalojmë në votimin në tërsi me elektronik. Mbyllet votimi. 95 deputet kanë votuar pro ndryshimeve në këtë projekt ligj, 0 abstenim, 3 deputet kanë votuar kundër dhe të pranishëm që nuk kanë votuar, rezultojnë 5. Kështu që ligji miratohet. Kalojmë në votimin e tretë të paketës që lidhet me reformën e pagave, projekt ligji për kompetencat për caktimin e pagave, trajtimeve të tjera financiare dhe përfitimeve të të punësuarve në institucionet e administratës publike, si dhe të pagës bazë minimale në shkallë vendi. Ky akt kërkon shumicë të thjesht votash për miratim. Procedura e votimit do të jetë 2 votime me elektronik, votimi është i hapur. Hapet votimi në parim me elektronik.
Mbyllet votimi. 96 vota pro ndryshimeve në këtë projekt ligj, asnjë abstenim, një kundër, të pranishëm që nuk kanë votuar 6 deputet. Hapet votimi në parim, hapet votimi në parim me elektronik. E bëm të votim. Ndjes. Pra miratohet projekt ligji në parim dhe kalojmë në votimin nen për nen me karton sipas variantit të komisionit përgjegjës. Neni 1. Pro, kundër, abstenim? Miratohet. Neni 2. Pro, kundër, abstenim? Miratohet. Neni 3. Pro, kundër, abstenim? Miratohet. Neni 4. Pro, kundër, abstenim? Miratohet. Neni 5. Pro, kundër, abstenim? Miratohet. Neni 6. Pro, kundër, abstenim? Miratohet. Neni 7. Pro, kundër, abstenim? Miratohet. Neni 8. Neni 9, neni 10, neni 11, neni 12 dhe neni 13, janë nenet të tjera të këtij ligjit, kam një shënim, ju lutem, sekretaria, merita. Pa ndryshime. Neni 9, pro kundër abstenim, miratohet. Neni 10, pro kundër abstenim, miratohet. Neni 11, pro kundër abstenim, miratohet. Neni 12, pro kundër abstenim, miratohet. Neni 13, pro kundër abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi, hapet votimi në tërsi me elektronik. Ju lutem koleg, vijoni me votimi. Atëherë mbyllet votimi. 97 deputet kanë votuar pro, askush nuk ka abstenuar, 2 kundër, të pranishëm që nuk kanë votuar, janë 5 deputet, ligji miratohet në tërsi. Kalojmë në pikën tjetër të rendit të ditës. Nu că e cam. Varelești. Kemi akte normativ? Ok. Atëherë kalojmë në pikën tjetër të rendit ditës, është projekt ligji për disa ndryshime në ligjin numër 25/2022 për mbështetjen dhe zhvillimin e startupeve. Kolegët deputet që i përkasin grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Arben Pëllumbi, Fadilan Sufi, Eduard Shalsi, Taulan Balla, janë të rrequr nga diskutimet. Ngelen tre kolegët të tjerë deputet, Arbra Galiu, Zhupa dhe zonja Andja Ulliri dhe zoti Leskaj. Të rriqen nga diskutimet. Atëherë mbyllet diskutimi për këtë pikë të rendit ditës. Kalojmë tek akti normativ. Deputetët, ju lutem vetëm për rekordet të proces verbalit, akti normativ numër 1, datë 27/4/2023, për një shtesë në ligjin 8952, datë 10/10/2002, për një letër njoftimi elektronik të shtetasve shqiptarë të ndryshuar. Pra bëhet fjalë për kozgjatjen që u dham vlefshmërisë letrave të letër njoftimeve elektronike me rastin e zgjedhjeve. Deputetët që ishin regjistruar për këtë pikë të rendit ditës janë të requr, kështu që unë do i ftoja kolegët që të votoni për këto dy pika për të kaluar pastaj në diskutimet jashtë rendit ditës, nëse deputetët që janë regjistruar do duan që të diskutojnë. Atëherë kalojmë në votim, po ato thash. Kalojmë në votim. Atëherë ka dy. Ka dy votime me elektronik, përsa i takon në ligjit që sa po lexuam ai që ka të bëjë me mbështetjen e startupeve. Ju lutem koleg, kush është dakord, hapet procesi votimit me elektronik, kush është dakord,
në pari me këtë projekt ligj. Mbyllet votimi. 78 vota pro, 12 kundër dhe 1 abstenim. Të pranishëm që nuk kanë votuar, janë 14 deputet. Por votohet në parim ky projekt ligj. Kalojmë në votimin nen për nen, me karton. Kush është dakord me neni 1 të projekt ligjit? Pro, kundër, abstenim? Miratohet. Kalojmë tek neni 2, kush është dakord me nenin 2? Pro, kundër, abstenim? Miratohet. Neni 3, pro, kundër, abstenim? Miratohet dhe ky nen. Neni 4, pro, kundër, abstenim? Miratohet dhe neni 4. Neni 5, pro, kundër, abstenim? Miratohet dhe ky nen. Neni 6, pro, kundër, abstenim? Miratohet neni 6. Neni 7, pro, kundër, abstenim? Miratohet. Neni 8, pro, kundër, abstenim? Miratohet. Neni 9, 1, pro, kundër, abstenim? Miratohet. Kalojmë tek neni tjetër i ligjit. Në fakt, në projekt është vijuar si neni 9 i projektit. Besoj që shërbime do të bëjnë korrigjimin për ndryshimin e numrit, meqense është shtuar një nen 9-1. Kush është dakord me neni 9? Pro, kundër, abstenim? Miratohet. Neni 10, pro, kundër, abstenim? Miratohet. Neni 11, pro, kundër, abstenim? Miratohet. Neni 12, pro, kundër, abstenim? Miratohet. Neni 13, pro, kundër, abstenim? Miratohet. Neni 14, që është neni hyrjes fuqik të këtij ligji, pro, kundër, abstenim? Miratohet. Kalojmë në votimin në tërësi të këtij projekt ligji. Votohet me elektronik, koleg. Ju lutem, kolegë, votohet me elektronik për projekt ligjin për mbështetjen e start-upeve, për votimin në tërësi. Po, mbyllet votimi. 73 deputet kanë votuar pro, 1 ka abstenuar, kundër 15, të pranishëm që nuk kanë votuar 16, por ligji miratohet. Kalojmë në miratimin e aktit të fundit për të rendite, atë që ka të bëjë me aktin normativ. Ka vetëm një votim lidhur me aktin normativ dhe ky votim bëhet me elektronik. Atëherë, hapim procesin e votimit me elektronik për aktin normativ për një shtesë në ligjin numër 9852 datë 10/10/2002 për letër njoftimi elektronik të shtetasve shqiptar të ndryshuar. Ju lutem, koleg, vazhdoni procesin e votimit. Atëherë mbyllet procesi i votimit. Rezultati i votimit është ky: 73 koleg kanë votuar pro aktit normativ, 1 ka abstenuar dhe 1 ka votuar kundër, ndërkohë që 30 të pranishëm nuk kanë votuar. Por akti normativ numër 1 miratohet. Tu mbyllen diskutimet për rendin e ditës, njoftimi për seancën e ardhshme plenare, do t'a merrni, por më lejoni t'ju kujtoj diçka. Ndjes. Në seancën e ardhshme plenare, a kemi edhe projekt vendimet. Ne do të kemi edhe projekt vendimet. Ju lutem, koleg, dëgjojni se kemi edhe dy momente të fundit. Po tani më sollo. Atëherë, kemi edhe projekt vendimet që ju njoftuam në hyrje të seancës plenare. Projekt vendimi për emërimin në detyrë të një antarit të Këshillit të Statistikave. Zoti Adrian Kamenica emërohet në detyrën e antarit të Këshillit të Statistikave, përfaqësues i përdorusve kryesor të statistikave zyrtare. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash për miratim. Votimi është i fshehtë. Procedura e votimit: një votim me elektronik. Hapet votimi.
Ju lutem, koleg, vazhdojmë votimin për antarin e këshillit të statistikave. Mbyllet votimi. Deklaroj rezultatin e votimit. Pro kanë votuar 69 deputet. Askush nuk ka abstenuar, 2 kanë votuar kundër, të pranishëm që nuk kanë votuar 34. Miratohet për vendimi për emërimin në detyrë të këtij antari të Këshillit Ministrave, Zotit Adrian Kamenica, të Këshillit të Statistikave. Kalojmë për vendimin tjetër për emërimin në detyrë të një antari të Këshillit të Statistikave, Zoti Edvin Zhllima. Do të zhvillojmë të njëjtën procedurë, edhe për këtë rast hapet votimi me elektronik, votimi është i fshehtë dhe kërkohet shumica e thjeshtë votash. Mbyllet votimi, 69 vota pro, 1 abstenim, 2 kundër, 34 pranishëm që nuk kanë votuar. Votohet edhe ky antar, tjetë antar i Këshillit të Statistikave. Kalojmë në projekt vendimin tjetër, do duhet ta plotësojmë Këshillin e Statistikave edhe me 2 antar të tjerë. Zonja Elora Kokalari, hapet votimi me elektronik, votim i fshehtë për zonjën Elora Kokalari. Atëherë mbyllet votimi. 71 pro, 1 abstenim, 2 kundër, 32 pranishëm që nuk kanë votuar. Miratohet zgjedhja në këtë detyrë dhe e zonjës Elora Kokalari. Kemi projektvendimin për emërimin në detyrë të një antari tjetër në këtë këshill, bëhet fjalë për zonjën Kozeta Sevrani. Dhe këtu votimi është i thjeshtë me shumicë të thjeshtë pra dhe me elektronik i fshehtë. Procedura e votimit, një votim, hapet votimi. Mbyllet votimi. Zonja Sevrani ka marrë 76 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Kështu që miratohet qenia në detyrë, emërimin në detyrë dhe i zonjës Sevrani. Atëherë kalojmë në një projekt vendim tjetër për një ndryshim në vendimin numër 69/2021 për caktimin e antarësisë së komisionit përhershme të kuvendit. Deputeti Zoti Frog Gjini caktohet antar në Komisionin për Ekonominë dhe Financat. Votimi është i thjeshtë dhe i hapur. Hapet votimi me elektronik. Ju lutem koleg pak durim. Mbyllet votimi, 72 pro, 0 kundër, asnjë abstenim. Kalojmë në votimin për një ndryshim në vendimin numër 69/2021 për caktimin e antarësisë Komisionit për Rreshme të Kuvendit. Zoti Shkëlqim Bullari caktohet antar në Komisionin për Veprimtaritë Prodhuese, Tregtinë dhe Mjedisin. Kërkohet shumicë thjesht, hapet votimi me elektronik. Mbyllet votimi, 72 vota pro, asnjë kundër, një abstenim. Miratohet ky projekt vendim. Kalojmë në projekt vendimin tjetër, ai që lidhet me caktimin në një komision përreshëm parlamentar të deputetit Zotit Qani Xhafa, dhe këtu është votimi. Vetëm një votim i hapur me elektronik. Hapet votimi. Mbyllet. Mbyllet votimi, 81 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim dhe Zoti Qani Xhafa caktohet antar në Komisionin për Veprimtaritë Prodhuese, Tregtinë dhe Mjedisin. Kalojmë te projektvendimi që lidhet me
pashtu me një caktim tjetër në Komisionet e Përgjithshme Parlamentare. Si deputet zvendësues, deputeti zoti Ilir Metaj caktohet antar zvendësues në Komisionin për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik. Një votim i hapur me elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. 69 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Dhe kemi projekt vendimi që ka të bëjë me caktimin si antar zëvendësues të zotit Kolçaku në Komisionin për Politikat e Jashtme. Hapet votimi me elektronik, votimi hapur. Ok, e korrigjojmë pamëra. Mbyllet votimi, 74 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Bëjmë korrigjimin për 4. Zoti Kolçaku caktohet antar në Komisionin Politikat e Jashtme, por unë në fakt e kam të shkruar zëvendësues, kështu që isha korrekte. Ok. Projekt vendimi miratohet, kalojmë te projekt vendimi tjetër, që dhe ky projekt vendim ka të bëjë pashtu me ndryshim në antarësinë e Komisionit Përgjithshëm Parlamentare. Deputeti zoti Petro Koçi caktohet antar zëvendësues në Komisionin për Çështjet Ligjore. Hapet procedura e votimit me elektronik. Sot i kanë në gjitha. Mbyllet votimi. 70 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Kalojmë në pikën 16. Zonja Greta Duraku caktohet antar zëvendësuese në Komisionin për Politikat e Jashtme. Në fakt ky është votimi fundit për caktimin e antarësisë komisioneve. Hapet votimi me elektronik. Votoni ju lutem. Mbyllet votimi, 73 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Kështu që votohen dhe këto projekt vendime që kanë të bëjnë me caktimin e deputetëve në komisionet e përhershme parlamentare.